Në këtë 8 mars, ditën ndërkombëtare të gruas, bilanci në vite tregon se megjithse vajzat dhe gratë shqiptare janë më të arsimuara, vazhdojnë të paguhen më pak se sa djemt dhe burrat në pjesën më të madhe të profesioneve. Sipas Instat, në total 21.3% e vajzave mbi 25 vjeç kanë mbaruar arsimin e lartë, përkundrejt 18.2% të djemve. Megjithatë, paga mesatare e burrave shënoi një rritje më të shpejtë në vitin 2022 në raport me atë të grave. Dhe bëri që të thellohet hendeku gjinor mes pagesave të dy gjinive. Gratë u paguan 6.2% më pak se sa burrat në vitin 2022, nga 4.2% që kishte zbritur diferenca në 2021-in. Nga 36 grup profesione që raportonin stat, vetëm në 5 prej tyre, gratë paguan më shumë, për shembull në grup profesionin drejtues administrativ dhe komercial, apo në profesionet e elektroteknologjisë. Në shëndetësi, hendeku i pagave është i lartë, pasi paga mujore e burrave është 8% më shumë se sa e grave të të njëjtit profesion. Diferenca më e lartë femra meshkuj është në prodhim, ku rekordin e mban industria, që i paguan burrat 25% më shumë se sa gratë. Administrata publike është institucioni ku meshkuj dhe femrat paguan njësoj, pra mesatarisht rreth 92.000 lekë në muaj. Shqipëria renditet e para në botë për pjesëmarrjen e grave në kabinetin qeveritar. Me 67% të totalit, e ndjekur nga Finlanda me 64%, por në drejtimin e administratës publike dominojnë meshkujt. Sipas Instat, përqindja e femrave në pozicione menaxheriale në vitin 2022 ishte 35%, në ulje nga 35.5% vitin e mëparshëm. Ndërsa fal gjenetikës apo stilit më të kujdesshëm të jetesës, gratë jetojnë më gjatë se sa burrat në Shqipëri. Sipas Instat, jetëgjatësia e pritshme është 80.9 vjeç për gratë dhe 77.3 vjeç për burrat. Në vend, sipas Instat, ka 2.77 milion banor. Nga këta 1.4 milion ose 50.4% janë femra, ndërsa 1.37 milion janë meshkuj.